100 projekte do të paraqis Bashkia e Tiranës para 200 partnerëve për të bindur ata të investojnë në kryeqytetin shqiptar. Në prag të konferencës që do të mbahet më 20 janar, kryebashkiaku Erion Veliaj u ndal të disa projekte madhore, siç është ai i bulevardit të ri. Bashkia do të transferohet në bulevardin e ri, po kështu dhe disa seli ambasadash, por ne duam që të ftojmë investitorë që të konsiderojnë bulevardin e ri si një vend për zhvendosur sipërmarrjet e tyre dhe për të çliruar densinë e jashtëzakonshme dhe turistin që kemi në qytetin aktuale dhe në qendrën aktuale të Tiranës. Tjetër projekt me rëndësi, tha Veliaj, është edhe ndërtimi i rreth 8 parkimeve nën toksore, ndërsa debatit për parkimin tek Parku Rinia ju përgjigj duke theksuar se nuk do të pritet asnjë pemë. Përveç dy parkingeve nën toksore që tashmë kanë filluar procedurat, edhe në i stacionin e trenit në fillim të bulevardit të ri, edhe tek Parku Rinia ku nuk do të pritet asnjë pemë dhe do të riparohet parku si që ishte, po për të siguruar që qendra e Tiranës ka hapësirë e nevojshme për parkim, do t'jenë edhe 7-8 projekte të tjera cilat ne do t'i hapim për partneritet publik-privat. Për një tjetër çështje si strehimi i rombëve, Veliaj kërkoi të jepet fund konferencave e statistikave dhe të jepet kontribut konkret. Të zgjidhim çështjen e strehimit në mënyrë konkrete me banesa apo me komunitete banimi të këtyre banorve që janë po aq në nevojë në Tiranë, ashtu siç meritojnë trajtohen, po njësoj si gjithë të tjerët. Për drejtoreshën e PNUD në Tiranë, Uruç, konferenca është fillimi i një partneriteti me ndërkombëtarët dhe me buxhetin e miratuar, bashkia është gati të nisë investimet.